dhe që duket bukur, format e tij trupore janë vlerësuar si më të mirat në Europë. Vitin e kaluar, kushtrim Bajraktaraj u shpall nën kampioni Evropës në versionin VBBF. E trupin e tij prej bodybuilderit Bajraktaraj nuk pati mundësi ta tregojë edhe në kampionatin evropian që u mbajt në Spanjë. Ke mor ftesën, federata ka bërë përgatitjet, mirë, po për shkak se Spanja nuk e njeh Kosovën si shtet, domethënë janë refuzuar vizat dhe për këtë arsye s'kem pas mundësi që të kalojmë anej. Me gjithë dëshpërimin që nuk arriti të marrë pjesë në garat europiane, kushtrimi po punon shumë dhe me sukses po paraqitet në Kosovë. Në 2010-ën kam kaluar në kategori më lart, në kategorinë e mesme, ku gjithashtu kam marrë vendin e parë. Pastaj pas një viti pauzë, unë kam kaluar në vitin 2012 përsëri në garat e kampionatit Kosovës, ku në atë kohë u majtë në garat si pas gjatësis, ku më ratë garoj me një pjesë të kategorisë gjysmë tronë, me kretë komplet kategorinë mesme dhe kategorinë e lehtë, që gjithashtu edhe tu mora vendin e parë. Për minuta e fundit, kushtrimi tregoi edhe për sakrificën dhe investimet që një bodybuilder duhet të bëjë nëse dëshiron të arrijë rezultate. Dhe është sport që kërkon shumë sakrificë dhe mund, mirë po, mendoj që kur një gjohë e dënë, sakrificat dhe mund të shkojnë të zvoglu dita e ditës. E mesazhi i tij për ata që duan të merren me këtë sport është shumë i thjeshtë. Trinjet, edhe trejat që merren në veçanti me sportin e fitnessit dhe të bodybuildingut, që të kenë kujdes dhe të konsultohen me njerëz të adekuat rreth këtij sporti, sepse shoh shumë të ri që bojnë gabime, sigur në aspektet e treningut, ashtu edhe në aspektet e gjonave të cilat përdoren. Qysh tash kushtrim Bajraktaraj ka filluar përgatitjet intensive për kampionatin e Kosovës në bodybuilding, i cili mbahet në muajin shtator.